Me sërën me një video 3, o jam Siege. Para se me fillu videon, me të regu se qështë e kom shkatru zhokën. E kom shkatru zhokën TV dhe kom fitu 10 diamanta. E, me ditë që është e vërtet apo jo, këtu e kemi fletën magjike ku zhoku na ka dërgu parët. E shofë mi këta në fët. Mi jo nona? Që e të ardhë mes, ku jetë? Unë të ardhë mes. Së për që? Let's go! Let's go! Let's go! Let's video! Let's go! Let's go! Let's go! Me fillu kjo video, kom i tregu diçka që më kanë ardhur dhurata, më kanë ardhur surpriza shumë, kështu që edhe du me i tregu e diçka të re që ka më ardhur në kanal tem. Faleminderit shumë, se si për juve që po komentoni po që vazhdimisht, po më bështashtë një tepër. Po më bështet një tepër. Nëse s'na keni bo subscribe, bërë një subscribe edhe bërë një like këtë video. Atëherë, jemi të bo merch, merch dhe më thonë bluza apo majica që i thojmë na shqiptarët Macedonis. I thojmë majica, bluza, t-shirt, që shdu një thunë njerës. I kemi 20 bluza. I kom qitë në Instagram, janë bo dherin këtë moment 7. Dhe më thonë 7 janë bohe që e kanë rezervu, pre-order. Majica dukut që shtone. Halo është në dizajnim, dhe më thonë mundet diçka me ndryshue. Momentin që e qesim shqitje, dhe më thonë janë veqe vetëm 20. Dhe më thonë du një pa tjetër me bohesh para blerje apo para porosi. Kontaktoni në Instagramin tem personal të real sick. Edhe shënëm një hej sick, e kam po majicën, e kam po bluzën, po du me blej. E qojmi në Macedoni, Shqipëri, edhe Kosovë, s'ka problem. Po problemi është pak më i madh te transporti Maqedoni, këtu në Kosovë dhe Shqipëri, sa është pak më shtrejt. Bluza kushton vetëm 10 euro. Do më thonë, janë vetëm 20 bluza, nuk ka më shumë. Kështu që është special, nëse dojnë me më supportu, 10 euro, është bluza, e mini bluzën, është bluzë shumë e mirë, edhe inshallah, bojmë hala më shumë sukses. Kështu që qështu, kush do me përësit? E përësitni, janë mejt edhe 13 bluza nëse nuk a bëj, ose 14, s'pedi sigur. Se vesh në story, Instagram e kom postu, s'kom postu e në YouTube, po në bestoj qëta shkëta shqif një krejt, ndoshta edhe e përësitni, kush do me përësit e përësit. Kemi plot dërota këto njës, që përna vinë, ndërko, përna vinë e kom blesh shumë senet që du me ju dragu edhe juve. Pikës pare për anisim me dëratën prej motrës që ma ka blesh Zvitre, Cosmo. Ej se, kef. Sa për dihim, s'pa, sa të shka kështo, bëdi. Oshtë parfumi 1 million, Paco Rabanne, parfum 100 ml, 3.4 plus që për dihene. Oshtë parfum original, 100 euro. Qështë se kam hop hiq, e kam provu me test, qëtëne, 7 dit më kam ojtë. E pa e bësushme për e vërtejt, kur s'kam pas njerës parfum original, kështë që falim derit, motrës dhurat që nga këtë ru original njërë së përqejit. Ka dojnë njërës më të ta. E hapëm. Parmenoj, ale kjo po shëndrit e njerës. Ale kjo po shëndrit. Nuk e kam op heq. Shpe opi për herë parë sëtone. As nuk kom qita s'një herë. Ojojojojoj. Qa të mu se po... Të mjët ka... Që? Ojojoj. Shit. Ok, ta rojmë e qëto. A keni emocione? Lit! Holy shit! Vet shifën e njërës. Vetëm shifën e original parfum. I vika i rak to. Vet shifën e njërës. Golden plate. Që këtë dëmëdojmë po qëtë ka parfumi. Që parfumi është
full în nici în mililitra, bruda. Nici mililitra. 1 million parfum, nici mililitra, știu ce. Golden plate, bro! Original! Hede, se ne jem i par njerës original. Gjithë sash, me të mira shkoj. Falimderit ja o zaman. 1 million parfum. Që kjo është njerës parfumi? Që kur dojmë me... Me luz, ka vede në qiles. Ok. E kemi senin tjetër, e kemi, e kom blej këta për në Kosovë. Pite Jumbo viskës, mos bërë dhe kam. Ata që kemi që kemi bërë këta. E kemi njerës një arush. E kom blej që këtë arush e njerës më ka bërë që shumë. Ah, ja o zamë, ja. E kemi blej qëta, shtu që kur po flejtë e nëjës atë. Atër e kemi blej e një se di kjo është ka është njerës. Arush e kjo garantër, se pa? E kom blejt që tane, që kom qërët me vendosë qëtu apër mikrofonit. Që ta. E qka është kjo? Kjo është qirën e në mrejna me aromë edhe me bo aromë dhëmë. Të tri. E kom blejt një sen tjetër. Kjo është një mini e vogël, më ka pëqyshëm. E latë e kombiteri qëta. Kom qëtë një fenë. Edhe steni këtër i fundit është kjo. Kjo lullë është, nuk është natural, është artificiali me kësi sene. E arsyrë që e kom blej këta, ka pëlqyshëm. E dhe thash pak një dekorim afër tavolinës. E lojmë që të në. Që është përre fantasi. Ndërsa këta e lojmë dhe më thonë afër dritarës. E lojmë onësh. Bës kësaj, i kemi edhe 3 kesa. 2 kesa janë prej në Kosovë. Një qese është prej. Opa. E ti ka dhe që ka blej. Ka pëllë që të në. U një me armerit kam blej. Okej, i kemi e qëtona 3 majica. Që kjo majica është Hugo, më ka për që e ekstrem shumë. Nice for a ke. Shtu që kjo është. Okej. Monday më pëllqen firma Calvin Klein, më pëllqen shumë. Edhe pak që qëtone, i kom le. Shumë ishte e mirë, më bëk e... Tama. Për posë kësaj, i kem le. Edhe një tjetër, edhe kjo është Calvin Klein. Këto njerës nuk janë original, mos menonë që janë original. Të janë, ama kualiteti ekstrem shumë i mirë. Shëpë njerës. Qëtë janë, ma i mëjtë, na i kjo më pëllqej, e thash, okej. Let's get it. DAMN! Që to trenirë ka, kam pëllqy tëjpër. Mirë për më rëshën, pak si t'gata, ama kështu në mirë. Qëta, edhe frekt, shumë frekt ato para 2-3 ditve. I kom qëto që më kam bëllqy ekstrem shumë, këto i kam blenë 20 euro. Pite një shqytore këto më këmë nuf. Kjo është. Më kam bëllqy tepër. I që bëllë ata njëna. Se pëshefe ka njerës dhe t'i kjetën se sa kam bliz. Qa është përboj video në nërën? Jonë që shumë të mira është të si... Që me thonë? Që i thonë me kësaj? I si që jam për dhejtë e për shemë dhe video më. Kam përqy shumë edhe kjo logo këtu. Kësaj, e kemi edhe dhurat prej sponsorit tonë. Teram teram! Është gaming mouse. Prej White Sharking, është Galahad, është mausi me gjyrë të bardhë. E kemi sponsor, që falderit, White Shark. Edhe, gjithashtu, e kemi edhe Sarasal. Dhe më thonë, The Juicet headset që kemi me përdor prej këtë dit. Shtu që shtenë The Juicet, ka përqy shumë, edhe e kom zhjetë që ta dhe mi ka të rrgohë. Tare, ti hapim këtëne, e hapim që tëne. Open here. Për herë parim të hapë, nuk e kam hapë hiqë. Këtë është me bërë video. Edhe më dhe i kemi qëtu një sen. Që me të shirë. Okej da. I kemi një se list White Sharket. Atere i kemi qëtë këtë sinë që të talonë përnësh.
Qera, njerës, qera. Farë ma use, shumë i lehë kështë të kana. Njerës. Most. Oh my god, sa i mirë. Pas ka të më dhona e këto anë, shtone. Që një të pa. Kjo dritët ka nëndë. Unë me qenë këtë për njerës shumë ekstrem. Ale i bordh e kanë zxjet. Ka po zetë, po zetë e më ka po pa ja. Ta festojnë. Okej. Alan dhe gjuset. Këtë në. Jam bo njeri pa sobër, bro. What? Po që dy dytë janë të bëmë të nejë, qëte? Kem këtane, po e qartë. Pas të edhe një... Ola. Një sen shtone që me lidhë në që më dihë në. Oh, shit, njerës. Ai. Nuk janë krona. Okej. Pas me bo mute këto mikrofoni njerës. Që i ka shumë e mirë. Ta vendose. Madrida. Shumë të forta njerës. Go. Lip. Shumë të forta njerës. Kështu që këto janë krejta. Që falim dhe qëm. Edhe kjo kja dhe më thonë unboxing e sceneve që i keme marë. Nga shumë sceneve, kemi bërë shumë scene, dhuratën e motrës, dhuratën e White Sharkët, kështu që falendej shumë edhe njerës për supportin, për dashnin, edhe shifeni këtë videon deri në fund, nëse ka pëlqyer mos harroni me bëu like, subscribe, edhe deri në videon e ardhshëm, kalojeni mirë, peace!